Komisioni I Përbashkët I Shqipërisë dhe Kosovës për miratimin e teksteve mësimore të përbashkëta për diasporën shpalli thirrjen për aplikim në konkursin e teksteve mësimore për mësimin në diasporë dhe në mërgatësu, gjuha shqipe dhe kultura shqiptare niveli 2 dhe gjuha shqipe dhe kultura shqiptare niveli 3 për të mësuar më shumë bi standardet dhe tekstet mësimore të mësimit përcuës të gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare në diasporë e në mërgat, mund të shikoni edhe sajtin e kësaj shoqate.